Përshëndetje për të gjithë juve shikues të emisionit të fundjavës dhe televizionit Dugagjini. Sot jemi këtu në një tjetër intervistë interesante me një personazh shumë unik. Në fakt është një personazh i cili ka vendosur të vijë nga Gjermania në Kosovë, është mërgjimtarja jonë e parë, me cilën do të flasim shumë çka për linjën e saj të jetës, sfidat, punën, profesionin dhe jo vetëm. Me mua sot kam derë në kënaqësinë ta kem Denisa Shytin. Denisa, mirë se ke ardhur fillimisht në Kosovë dhe faleminderit që ke pranuar ftesën tonë. Mirë se u gjeta Edi dhe faleminderit shumë për ftesën. Është realisht nderë dhe kënaqësi kur më ftojnë në televizione shqiptare, sepse unë e konsideroj Kosovën dhe Shqipërinë një, kështu që nuk dua që t'i ndaj as me emra ndonjëherë, dhe kënaqësi shumë e veçantë që unë të ftohem dhe të tregoj për jetën time, për linjën time të jetës dhe për çdo gjë që kam kaluar. Ka qenë një moment shumë i lumturimi kur kam lexuar mesazhin tënd për ftesën që më ke bërë. Kështu që të falenderoj shumë. Faleminderit dhe neve që na ke pas parasysh, edhe më njëherë po kthehemi ke ardhur në Kosovë drejt nga Gjermania. As në Shqipëri nuk e shku kësaj here, drejt në Kosovë. Je mërgjimtarja e parë që i ke thyer këtë akull. E thash dhe hap vetë sezonin, mendova kësaj rate, se zakonisht mendoj korriku dhe gushti janë ato muajt më intensiv, ku të gjithë emigrantët rikthehen në vendindje si Kosovë si në Shqipëri, për takuar familjarët, për festat apo për raste të ndryshme, dhe në rastin tim mendova që pse jo ta hap sezonin kaq pozitivisht në një intervistë të bukur që uroj dhe shpresoj. Shumë mirë, edhe po besoj që po kalon shumë bukur këtu në Kosovë. Vjen shpesh Denisa, ndoshta edhe për raste të tjera në Kosovë, kur e ke vizituar për herë të fundit? Për herë të fundit në janar, për një tjetër intervistë, edhe aty e ftuar dhe absolutisht shumë kënaqësi, por në pranverë, pra periudha e pranverë-verës, është hera e parë që vi pas shumë vitesh. Kosova, por sidomos Prishtina, duhet ta them, ka një energji jashtëzakonisht të veçantë. Më pëlqen ritmi, më pëlqen shumëllëshmëria, më pëlqen çiltërsia që njerëzit kanë dhe në të njëjtën kohë edhe ajo energjia pozitive që t'japin. Edhe ngrohtësia, apo besoj që kjo është pikërisht energjia pozitive që të dhurojnë. Je në vendin tënd. Kështu që në momentin që je në aeroport edhe që vjen, është ajo mirësia që transmetohet, mendoj, ndihma që t'japin, jam shumë e lumtur sa herë që vi, mendoj se marr atë energjinë që më duhet për të rikthyer në Gjermani pastaj dhe të filloj gjëra të reja. Ta rimerrësh veten, të bësh atë rimbursimin e baterive. Si e lat Gjermaninë? Në fakt jeton tash një kohë në Gjermani, na trego pak për jetën atje. Është me të vërtetë kaq dinamike, pak a shumë edhe stres, siç e përshkruajnë shumica Gjermaninë? Është intensive, është në një rutinë të caktuar, pra Gjermania ka diçka, nuk del dot kollaj nga rutina nëse ti nuk largohesh nga Gjermania. Është vend më i ftohtë, si nga ana e kohës, edhe pak nga njerëzit, pra është një kulturë më e ftohtë. Unë u bëra 11 vite tashmë dhe jam mësuar, jam integruar aty jashtëzakonisht shumë mirë. Madje me shaka, njerëzit e mi më thonë je bërë më shumë gjermane se shqiptare, sepse të merr edhe rutina me vete. Në krahasim me Kosovën, mendoj se këtu është ajo liria dhe energjia pozitive që njerëzit kanë edhe për të kaluar një mbasditë ndryshe, ndërsa atje është shumë e planifikuar çdo gjë e jetës tënde. Pra ti ke realisht një agjend të cilën e ndjek në çdo kohë. Edhe po besoj nga ana tjetër e ke atë mallin nostalgjinë edhe për Shqipërinë, për vendin e lindjes tënde, për shtëpinë e juaj, edhe kur flasim për vendin e juaj, atë dhe unë këtë rast, e kapi nostalgji, ka momente nostalgjike, emocione, dhe kthehemi tek fëmijëria. Dalim tek fëmijëria ku Denisa është rrit atje. Tregona pak rreth fëmijërisë tënde, rreth kohës atje, si e kujton? Shqipërinë e kam nostalgjike sepse ende nuk më besohet kur flas për atë vajzën e vogël me ëndra shumë të mëdha, jashtëzakonisht shumë empatike, rritur në një familje me shumë dashuri dhe u them realisht faleminderit prindërve të mi për gjithë dashurinë që na kanë dhënë. Unë jam rritur në një familje me 5 anëtar, në një familje shumë të thjeshtë, ku prindrit punonin për të na mbajtur ne, ashtu mendoj si në çdo familje shqiptare, si në Shqipëri, si në Kosovë, siç ka qenë koha, të cilët e vetmja gjë që na dhanë që më uroj të jap domun fëmijës tim, dhe dua të jap fëmijës tim, është liria për të besuar se çdo gjë në jetë arrihet. Në moshën 17 vjeçare dua të kujtoj një moment, kam qenë ulur, unë kam patur një shtëpi një katëshe dhe kam qenë ulur tek oborri i shtëpisë time në Tiranë, edhe i kam premtuar vetes se një ditë do të ikja nga Shqipëria, pra ëndra ime lidhej shumë që unë të ikja nga Shqipëria dhe të studioja jashtë, duke qenë se isha edhe një nxënëse shumë e mirë dhe shkollat më të mira në botë i dija që ishin jashtë vendit, dhe kjo ishte edhe një nga ëndrat e mia. Dhe mbaj mend që ja kam thënë prindërve të mia gjë që unë e di që një ditë do ik jashtë, ama nuk e di se si. Dhe e di që më janë kthyer dhe më kanë thënë që e vetmja gjë në botë që ty mund të çojë përpara është dija dhe pasioni që ti ke për dijen dhe për shkollimin. Edhe Shqipëria dhe Kosova ka një gjë shumë të mirë, mendoj sidomos për vajzat, duke qenë se jemi dhe në një emision për vajzat që edukon femrat, por edhe meshkujt, por sidomos femrat, që të investojnë në shkollim.
Dhe mendoj se fëmijëria ime realisht lidhet shumë me shkollimin, lidhet shumë me librat dhe me pasionin që unë kam patur për shkollën. Dhe nga kretë kjo dëshira, pse kaq e re e ke kuptuar rëndësinë e diturisë, të pas të me qenë e dishme, me marrë sa ma shumë informacione, të jesh e shkolluar, çka të ka ndiku ndoshta? Qoftë ndoshta edhe jeta familjare, sakrificat e prindërve për rritjen e juaj? Prindrit e mi janë bërë prindër shumë të rinj, në moshën 20 vjeçare, dhe mami im është detyruar të ndërpresi le të themi studimet, pra të mos i vazhdoj ato, duke qenë se u bë nënë. Gjithmonë ëndra e saj ka qenë që ne fëmijët të shkolloheshim, pra të realizonim atë ëndër që ajo nuk mundi. Më duhet të them që kemi pak edhe këto zhurmat. Më duhet të them që mami me ka realizuar tashmë atë ëndër ka studiuar në Gjermani dhe ndoshta kjo është diçka për të thënë pasi e bëri pas të 40-tave. Unë nuk kisha një talent tjetër. Mendoj se dëshira për shkollën dhe dëshira për librat, për dijen është e lindur. Ne shikojmë shumë prindër të cilët mundohen të investojnë fëmijëve, por jo të gjithë e kanë atë aftësi dhe atë vullnet që të rrinë edhe 8 orë mbi libra, të mësojnë dhe të shkëlqejnë. Ishte një lloj ambicie, mendoj, e kultivuar dhe e zhvilluar nga mami im, e cila më kishte bërë të mendoja që në moshën 5-6 vjeçare ende pa u futur në shkollë, që një femër në moment që arrin të shkëlqejë në shkollë, të studiojë dhe të jetë e pavarur si nga ana financiare, të jetë e pavarur por edhe nga ana shpirtërore, sepse ti përmbushesh personalisht, dhe tani e kuptoj se çfarë ka dashur të më thotë. Ka qenë një moment i cili më ka bërë ta dua shkollën ende pa e filluar. Dhe kjo bëri që unë të futesha në një pozitivitet të jashtëzakonshëm që 7 vjeç, do të thoya ky është vendi im dhe ky është talenti im. Unë nuk kam talente të tjera në jetë. Pra, nuk është se unë di të këndoj, apo do të isha një balerinë e shkëlqyer, vetmi talent që unë mund të kisha ishte realisht vullneti për t'ia dalë çdo ëndër që unë kisha me anë të dijes. Pra, unë e dija që librat ishin ai talenti im i jashtëzakonshëm dhe atyre u përkushtova. E përmende pasionin dhe dashurinë e juaj për mësimin, të qenërit të shkolluar, pjesa akademikës, po cili është fusha e studimit që Denisa ka përfunduar dhe që është koncentruar në karrierën e saj? Fusha e studimit që unë kam përfunduar dhe që jam përqendruar, pavarësisht dëshirës time për të studiuar diçka tjetër, pra shkencat politike, ka qenë pikërisht informatika dhe IT-ja. Një deg shumë e re, në atë kohë që unë e kam studiuar. Pra, ne po flasim për vitin 2013, kur unë fillova studime në Shqipëri, dhe për Shqipërinë vetë nuk ishte një deg shumë e njohur, dhe këtë duhet ta them, sepse ishte teknologji, informacioni dhe komunikimi. Madje mbaj mend kur e kam thënë babait tim se për çfarë i hodha studimet, ka qenë një moment shumë i lezetshëm edhe për të qeshur, ka qenë gjatë kohës që haj drek siç e kanë prindërit shqiptar, pra vjet nga puna, haj dreka jemi të gjithë në tavolinë, dhe më tha për çfarë i hodhe studimet dhe priste që ti thoja juridikun, ekonomikun, dhe unë i thash teknologji, informacioni dhe komunikimi. Në atë moment nuk më ka folur, thjesht më ka parë edhe tha çfarë është kjo. Dhe më ka ardhur për të qeshur sepse nuk pati besim shumë tek ajo që unë zgjodha dhe deri diku i erdhi keq, sepse ju duk sikur gjithaj investimi im mbi libra gjithë ato vite po ikte dëm në një deg të re që unë zgjodha pa i marrë këshillën prindërve. Sot është shumë i lumtur dhe shumë mbështetës, duke parë edhe karrierën që unë kam patur. Informatika ishte më shumë një intuit e imja e momentit, e cila erdhi si pasojë një bisede që pata me një IT-ste që jeton sot në Vjenë, të cilën duhet ta falenderoj publikisht sepse më ndryshoi jetën. Realisht një këshill e saj më ka ndryshuar jetën dhe bëri që unë t'i futesha një fushë që për mua ishte e re, por me besim të plot që doja dilja dhe pata një ndjesi që IT-ja mua do të ndryshonte jetën. Në fakt, IT-ja, shkencat kompjuterike, bota teknologjike në ditët që jetojmë është shumë e nevojshme dhe shumë e zhvilluar, sidomos sot, në këtë kohën e rrjeteve sociale ku gjithçka po ecën shumë shpejt. Po atje në Gjermani, ndoshta ka qenë vetë se e fituar kjo, ka pas edhe të tjera të specializuara gjatë kohës sa ishe ti duke studiuar për IT. Do të thuash të specializuara femra të tjera në këtë fushë? Po, femra të tjera. Në Gjermani ne po flasim për një profesion jashtëzakonisht maskullor. Unë kam qenë dhe vetëm në sallat e leksionit me raste, pasi shumë studente femra të cilat e nisnin si deg, e linin për gjysmë. Ndër të pakta pas ke qenë, edhe ndër të parat. Unë isha e vetmja. Ditën që jam diplomuar, kam qenë e vetmja femër, mbaj mend 250 djemë dhe unë isha vetmja femër. U mësova aty, më bëri mirë, ka qenë një trajnim i fortë, të jesh në një fushë shumë maskullore
fillore kur në Shqipëri nuk është e tillë, pra në Shqipëri konsiderohet një fushë e barabartë për të dyja gjinit, sepse kemi edhe shumë femra të cilat e ndjekin. Në Gjermani bëri që unë të isha edhe në punë, shpesh herë vetme në salla mbledhjesh vetëm me meshkuj. Në ndjesi, çfarë ndjesie? Po flas për pjesën e graduimit, procesin e diplomës. Procesi i graduimit ka qenë shumë i çuditshëm sepse kam hedhur një herë syt për rreth dhe pash isha e vetmja vajzë e veshur edhe si vajzë, se po flasim me djem rrotull dhe mbaj mend vetëm profesorët dhe profesoreshat e mia, të cilat kanë buzëqeshur dhe më thanë bravo që ja dole. Sepse ishte një moment realisht krenarie të mendosh që edhe femrat, pra kujtoj disa filma të viteve 80 të vjetër, të cilat flisnin për fillimet e studimeve kur femrat morën të drejtat e tyre, dhe unë ndjeva një lloj se në ato filma. Pra, sikur unë mora të drejtë për të qenë diku ku vetëm meshkuj kishin të drejtë. Dhe kjo ishte krenarie e madhe. Sigurisht në Gjermani nuk po e hiperbolizoj më shumë. Janë të mirëpritura femra në çdo kohë, por nuk e zgjedhin. Edhe po besoj që sukseset e tua po vazhdojnë edhe sot, je specializuar, dhe puna po ecën shumë mirë. Shumë mirë. Është një karrierë që nuk e kam prisur që do të ishte karrierë. Në fillim mendoja se do të gjija thjesht një punë dhe tek ajo punë do të qëndroja për vite me radhë, edhe vetë ambicien time e kam njohur gjatë viteve dhe kuptova se IT-ja ofronte shumë herë më shumë se sa thjesht një punë zyre, përkundrazi të ofron mundësinë të rritesh profesionalisht sepse është fusha e ndryshimit, pra ne flasim për IT-në e cila ndryshon çdo ditë. Ke nevojë të specializohesh çdo ditë, por ke edhe nevojë të shikosh dyert të reja çdo ditë dhe fatmirësisht më kanë vlerësuar dhe më kanë mirë pritur aty ku doja të shkoja. Në fakt ne të dy kur kemi biseduar bashkë për këtë intervistë, unë kam kuptuar që Denisa ka pas edhe një tjetër pasion si shumë vajza, një tjetër ëndër si shumë vajza të tjera që ka qenë modelingu në këtë rast. Më trego pak për këtë pjesën tjetër, modelingun, si ka nisë edhe se si ka qenë ecuria e saj, se sot është pjesë e IT-s dhe jo e modelingut. Çka ka ndodhur gjatë kësaj rruge? Shumë e bukur. Dhe ndoshta kjo do të ishte edhe një këshill për të gjitha vajzat që aspirojnë modelingun. Që t'jem me sinqert, unë nuk futem tek ato vajzat që kanë qenë të dashuruar le të themi me pamjen që Zoti u ka dhënë, por kanë qenë gjithmonë rehat dhe mirënjohëse. Kjo është një nga ato tema. Dhe modelingu ka qenë një rekomandim që e bënin shpesh herë familjar apo miq për shkak të pamjes time elegante, pra thonin wow, një trup modeleje. Dhe një ndër dëshirat e mia të shprehura ka qenë që do doja ta provoja një herë një ndjesi të isha në një sfilat mode, por nuk I shkova kurrë mbrapa atij pasioni. Motra ime bëri këtë për mua. Unë kam një motor 1 vit e gjysmë më të vogël, jam rritur pothuajse si binjake. Bëri një aplikim diku, në ai aplikim më panë dhe mua dhe ne u vendosëm të dyja në botën e modelingut, jashtëzakonisht botë e bukur, një shkollë e fuqishme, sidomos për vajzat e reja nëse ti ke të bësh me njerëz profesionist, sepse dëgjojmë fjalën modeling shpesh herë, por mendoj se modelingu I vërtet, ai ku unë jam trajnuar 4 orë në ditë për mënyrën se si ecja, ku ne bënim prova të parnumërta për shfaqjen, ku rrinim edhe deri natën vonë dhe prindrit detyroheshin të rrinin aty me ne për të parë se si ecë çdo gjë, me kontrata të rregullta, pagesa të rregullta. Ky ka qenë ndoshta fati im që në atë kohë në Shqipëri ku unë futa në modeling, flasim 2011, 2012, 2013, jo çdo gjë ishte kaq e sigurt dhe jo çdo agjenci modelingu ishte kaq serioze. Modelingu të formon, të jep një shkallë besimi të jashtëzakonshme, por në të njëjtën kohë të tregon edhe një jetë për cilën ti duhet të jesh dakord ta bësh. Dhe këtu ishte edhe diferenca kompromisa në këtë rast, të cilat ti duhet I bësh. Unë kuptova që ndonjëherë ajo Cilat ishin kompromiset, më fal që po ndërprej, cilat ishin ato kompromiset që thyen mendjen e Denisës, thyen atë aspektin që e ndryshuan në një formë edhe që e kthyen nga një kahje krejt tjetër. Mendoj se është natyra ime, ajo që nuk bënte dot kompromisin me të qenë gjithkohës ajo vajza e jo vetëm e pasarelës, por në njëjtën kohë ti je vajza e after partyt, ti je vajza që nuk ka orar, sepse ke sfilata të ndryshme, prova të ndryshme. Ti je vajza e cila nuk ka edhe një siguri ndoshta të madhe në karrierë sepse ti ke 2 vjet një kontratë dhe pastaj nuk I dihet nëse merr kontratë tjetër. 16 vjeçare, 17 vjeçare dhe 20 vjeçare dalin çdo vit, pra ti nuk je e vetmja. Konkurenca është goxha e fortë, por ti duhet ta duash edhe ai shumë sa të luftosh çdo ditë për të. Dhe unë nuk kisha më e gatshme të luftoja pasi mbaroi kontrata ime, sepse më duk sikur jeta që unë kërkoja nuk ishte jeta e zhurmës, nuk ishte jeta e glamurit, por ishte jeta e qetë. Pra, diçka e kam patur gjithmonë me veten time, doja të krijoja një bazë të qetë. Dhe në kohën e modelingut unë isha ende shumë e vogël dhe shumë e re,
që unë të vazhdoja të zhvillohesha në atë botë, sepse dhe orari që unë po i kushtoja ishte shumë i madh dhe kjo do më bënte që të pengoj një nga ëndrat e mia që t'ishte dhe fusha akademike. Pra unë duhet të zgjidhja se cila nga të dyja ishte për mua më e rëndësishme. Kompromisi është investimi që ti bën, kompromisi është tek vetja jote, me, le të themi, edhe pjesën tënde karakteriale, pra sa je e gatshme ti të ndryshosh për të përshtatur. Patjetër. Edhe bota e teknologjisë nuk e ka këtë që po e cek, Jo, që të përshtatesh? Në jetë ti do përshtatesh me çdo rol që ke, Patjetër. por jo vendi ku unë jetoj. Pra vendi ku unë jetoj më ka dhënë mundësinë mua që unë kur të mos bëj kompromis me kushtet që unë dua që të kem. Të jesh e pavarur. Jam shumë e pavarur. Sot që po flasim, unë kam një punë me një fleksibilitet orari, kam një punë që ka përgjegjësinë e saj, ka një punë që më mundëson jetën familjare që ta kem shumë të qetë dhe të rregull, ka një punë që më mundëson të kujdesem për djalin tim në çdo orë të ditës. Kalosh kohë me të kalosh vikende të ndryshme, të Edhe për udhtoni. vetë të udhtojmë jashtëzakonisht pasioni jon, patjetër që të udhtojmë. Modelingu se ndoshta tani Ti kufizon këto gjëra. Ti kufizon këto gjëra, sado që mua më solli kujtime shumë të bukura se sot s'do kisha familjen që kam, nëse s'do ishte për Po, modelingu. vazhdon të jesh e përmbushur ani pse gjithmonë e ke pas edhe ëndër edhe dashuri modelingun, edhe pse sot e përmend dhe e folëm që merresh me IT, vazhdon të jesh e përmbushur apo e ke atë marakun ende? E bukura e modelingut ishte që unë u përzgjodha për të punuar në Itali dhe për në Shqipëri të përzgjidhesh për të bërë dhe disa marka ndërkombëtare. Në një njëjtën kohë edhe në Gjermani ku kam shkuar në fillim, më kam përzgjedhur për një photoshooting pasi morëm vesh që unë kisha qenë modele dhe kjo ka qenë një kujtim i bukur. Duke qenë se unë përjetova pak Europën, pak Shqipërinë, televizionin, intervistat, revistat, pra i përjetova të gjitha këto checklistat, le të themi që modelet sot aspirojnë që t'i kenë dhe duan disa vite, unë i pata në një periudhë të ngjeshur 2 vjeçare. Ky ishte fati im dhe duke qenë se unë provova çdo gjë, thash ok, unë nuk kam çfarë kërkoj më shumë se kaq, sepse ky ishte maksimumi, çfarë do kërkoj më shumë dhe vendosa që ta lë të shkojë. Përmende familjen gjatë bisedës, po para se të vazhdojmë te familja, ndalemi tek lidhja juaj, njohja me bashkëshortin, është një tjetër kapitull, e po që ndoshta për vajzat mendon që është shumë i rëndësishëm ta gjesh shokun e jetës që ta kesh pranë? Është shumë e rëndësishme të dish të njihesh me personin të cilin ti pëlqen dhe ai të pëlqen ty mbrapsht. Zgjedhja e partnerit, dhe këtë duhet ta them realisht, dhe madje mund ta shikoj edhe kamerën kur e them, është një ndër zgjedhjet më të rëndësishme që u bëni në jetë, sepse më besoni, është jo vetëm shoku juaj më i mirë, është personi me të cilin ndani çdo sfidë, personi që do jetë pranë jush në momentin që u humbni dikë, në momentin që bëheni nëna, në momentin që u keni arritet në karrierë dhe nëse zgjidhni personin e gabuar, sfidat më të mëdha do duhet i kaloni vetëm. Dhe është shumë e vështirë të jesh në një marrëdhënie kur je dy dhe ti të ndihesh komplet vetëm sikur nuk ke askënd. Dhe këtë e them sidomos në Shqipëri ku është mentaliteti i ndarjes akoma më i rëndë se sa mund të jetë në Europë kur zgjedhja bëhet në çdo kohë ku ti nuk ndihesh e plotësuar. Dhe nëse mund ta them ndoshta do t'ingëlloj edhe pak për të qeshur, nëse keni mundësi të zgjidhni, ju lutem mos zgjidhni një idiot, sepse do ju shkatroj jetën. Dhe e them gjithmonë sepse kam parë vajza shumë të mira, të cilat sot kanë pasojë jashtëzakonisht të mëdha, sepse nuk ditën të zgjedhin. Ne u njohëm në një botë komplekse si ajo e modelingut, dhe bashorti im ka qenë më i përfshirë se unë dhe një karrierë më të gjatë se unë në modeling. Dhe një ndër pyetjet më të shpeshta që na është bërë si ka mundësi që njiheni në orët e vona të natës në një sfilat dhe ju funksiononi edhe sot, dhe mendoj se një nga arsyet ishte se ne ditëm të bënim njohjen e duhur me njëri tjetrit dhe të shtronim njëri tjetrit pyetjet e duhura. Nëse ti nuk kupton mentalitetin, vizionin, qëllimet e dikujt dhe atë që kërkon nga një marrëdhënie, ti nuk mund ta njohësh kurrë. Nuk është vetëm ngjyra e preferuar apo a shikon filma të caktuar, është më shumë se kaq, është cili karakteri i ti dhe cili karakteri jam unë. Dhe keni gjuhën e përbashkët pastaj, i keni ato bisedat me njëri tjetrin, ndoshta edhe planet, ndoshta sepse ti je prindër nuk është e lehtë që do të dalim pastaj tek pjesa e të qenerit nën, po qoftë edhe ato bisedat bashkëshortore mes njëri tjetrit, i keni shpesh, keni mosmarrveshje për çka nuk pajtoheni. Si çdo çift, ne jemi dy karaktere të njëjtë me dy natyra të ndryshme. Pra un jam si karaktere realisht nëna tona, pra mami im dhe mami Ermalit thonë që na duket sikur ju ka bërë vetëm njëra nga ne, jo sikur kemi bërë të dyja, sepse ngjajmë shumë. Jemi 80% të njëjtë, 20% që na dallon është për shembull fakti që unë kam shumë pasion për shembull të dal sot në një intervistë të flas për jetën time, bashorti im është më i tërhequr. Unë jam natyrë që marr vendime shumë të shpejta dhe jam pak e paduruar, ai është një natyrë më i tërhequr që i mendon gjërat mirë dhe këtu plotësojmë njëri tjetrin. Sa të ka përkrahur ai në dëshirat dhe qëllimet e tua në jetë, sepse kjo është një gjë shumë e rëndësishme në mes të një çifti,
të jetë përkrahja mes të dy palëve. Sa e ke gjetë për përkrahjen e Ermalit në këtë rast? 100%, 120% nëse do e thoja, sepse ai ka qef ëndrat e mia dhe dëshiron që unë t'i realizoj ëndrat e mia më shumë se sa unë vetë. Pra, që ditën që më ka takuar, unë kam qenë vetëm 19 vjeç, më ka thënë që një ditë, dhe nuk e di kur, po një ditë do bëhesh ajo femra që unë mendoj se do të bëhesh, dhe duaj që t'jem unë në krah i mashkullit që duar troket. Dhe kjo ka qenë një ndër fjalitë më të bukura që më shton ndonjëherë, madje unë prekem gjithmonë kur e kujtoj sepse ka patur besim tek unë, edhe në momentin që unë nuk e dija ende kush isha. Komunikimi është shumë thelbësor, çdo çift do ketë mosmarrveshje, është e pamundur mos të kesh sepse si do të jeni dy njerëz, pra nuk flasim për një person, dy njerëz me dy mendje të tyre, e rëndësishme është të ulesh në tavolinë dhe edhe për ato mosmarrveshje të gjesh një kompromis. Ka shumë rëndësi që një mashkull ta doj femrën e vet dhe jo vetëm si femrën e vet, por edhe si njeriu që ajo është, sepse në fund të ditës një njeri ka personalitetin dhe ka ëndrat dhe dëshirat e veta. Një kompromis që unë nuk më është dashur ta bëj kurrë në marrëdhënien time është liria ime dhe për këtë do jem mirënjohëse gjithë jetën, madje i kam thënë gjithmonë, faleminderit që nuk më thyve asnjëherë zemrën. Për të cilat shumë gra dhe ju mungon kur flasim për lirinë, edhe pasi po flasim për ofrime nga gra të suksesshme, është një gjë që ndoshta nuk e kanë gjetë lirinë dhe dëshirën t'i ndjekin ëndrat e tyre. Dhe mendoj se pas ke qenë me shumë fat që Ermali ka qenë krah teje, por edhe që të ka lejuar pastaj që ti të punosh në drejtimet dhe synimet e tua. Ke bërë një të gjë edhe ti për Ermalin? Po. Ja ke mundësuar Ja, ati? zakonisht shumë dhe unë uroj që të realizohet çdo ëndër atij që ende nuk ka realizuar akoma. Është edhe diçka që ne ja kemi thënë gjithmonë njëri tjetrit, as ai dhe as unë nuk do bënim kompromis me atë që jemi për të qenë pjesë e një marrëdhënie. Pra, karakteri, dinjiteti, kultura, liria që ne kemi secili duhet ishte shumë e përbashkët në mënyrë që ne të funksiononim. Ti e the të ka lejuar, por unë nuk jam person që marr leje dhe kjo është dhe një pra ai duhet bënte paqe me faktin dhe duhet ishte një mentalitet i tillë që nuk do një femër që i merr leje për diçka të caktuar dhe të njëjtën gjë edhe unë. Pra, nëse ka të bëjë me profesionin tim, pra gjithmonë që nuk të synon ne si çift apo familjen tonë, pra unë nuk largohem le të themi 6 muaj larg djalit dhe ti je detyruar të arrisësh vetëm sepse këto janë kompromise që duhet biseduan patjetër në çift nëse ndodh diçka e tillë. Por nëse ka të bëjë me mua si individ, diçka e ime, do të ishte shumë e bukur që partneri thjesht të më mbështeste dhe mos ta diskutonte, dhe kjo ka qenë fat. Dhe kur flasim për familjen, krijimin e saj, në titull shumë i rëndësishëm për Denisën, përveç të qenurit një IT e shkëlqyer, është edhe nën. Sa të ka bërë të përmbushur edhe ky titull në jetën e juaj? Titulli më i bukur që mbaj dhe titulli vetëm që dua. Nëse do më thoje hiq dorë nga çdo titull tjetër, këtë dëshiron të bash vetëm të nënës. Është emocioni më i bukur në jetë. Mendoj se duhet të jesh prind që ta kuptosh dhe këtë e them si kjo fjalia klishe që më shton mua gjithkohës, që ti ke përmbushjet e tua, ke karrierën, ke arritjet, ke një çiftin, por nuk është asgjë derisa të provoni dashurinë që është për fëmijën. Nuk e kam besuar, mendoja se ishin thjesht prindrit që kërkonin ta egzageronin pak këtë gjë. Është dashuria më e pastër dhe forma më e pastër e dashurisë që një njeri provon. Është shpirti jot që ecën. Është çdo gjë e jotja që ti ke dhe dëshiron që të ketë sukses. Pra unë realisht si unë dhe bashorti im, heqim dorë nga çdo gjë e jona nëse djali jon do kishte nevojë për diçka, pra për kujdesin ton maksimal le të themi, për çfarë do lloj fushë të jetës që ai do të zgjidhte. Nëse nesër do të bëj një këngëtar i famshëm dhe do i duheshin dy prindrit me vete që të menaxhonin diçka, ne do hiqnim dorë nga karriera tona dhe do shkonim. E përmende që ke kaluar në disa kriza dhe pikërisht këtu dua të ndalem. Sa është e rëndësishme të dish të punosh me vetveten tënde, sidomos tek gratje, sepse janë këto shpërthimet e ndryshme kur marrin lajme të trishta, të vështira në fakt, sikurse ky juaj. Mendoj se është edhe shumë e rëndësishme të besosh ndonjëherë në Zot dhe të besosh që jeta ndodh për ty dhe jo kundër teje. Për mua ka qenë shumë e rëndësishëm besimi që unë kisha në çdo sfidë që Zoti më ka dhënë deri tani dhe e vetmja gjë që kam menduar, kam thënë në çdo sfidë që unë kam patur, kam dalë më e fortë, më e buzëqeshur dhe më e lumtur. Nuk ka se si të jetë ndryshe edhe tani. Dhe them se duhet të kemi dhe pak besim në çdo gjë që ndodh rreth nesh. Denisa, krejt në fund jemi të kësaj bisede. Çfarë ke në plan? Tash e tutje, po besoj kthimin në Gjermani, po je duke punuar në një projekt tjetër. Çfarë ke në plan për pjesën e mbetur të vitit 2026? Po vijnë edhe pushimet verore? Po, na presim. Janë të rëndësishme këto për familjen? Patjetër. Ne jemi familja udhëtimeve, them unë, dhe nuk ka se si të mungojnë udhëtimet tek ne. Na pret një udhëtim shumë i bukur brenda pak javësh dhe me zor e presim dhe atë. Unë jam pak supersticioze ku vjen puna tek projektet që ti flas para kohe,
por jemi duke punuar për diçka të bukur si unë dhe bashkëshorti tim, që shpresojmë të realizojmë dhe mendoj se nuk do jetë vetëm në dobin tonë, po edhe të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Kretë në fund, cili do të ishte një mesazh që ndoshta mendon se do i përshtatet kësaj rubrike e që do dëshiroje ta përçoje tek të gjitha gratë dhe jo vetëm tek shoqëria që kanë ndjek intervistën. Ndoshta do të kisha dy fjali shumë të vogla. E para për vajzat e reja sot të pasigurta për rrugën që duan të ndjekin, dua t'u them që askush nuk është i sigurt, por duhet të jenë thjesht guximtare. Merrni guximin për të hedhur hapin dhe ju lutem mos humni veten gjatë rrugës drejt suksesit tuaj. Ndërsa për të gjitha femrat që kalojnë sfida dhe janë sfida të forta, di të them që jeta pas sfida nuk e ka askush, pra çdo njeri nga ne kalon sfida. E rëndësishme është të mos kemi frikë të ringrihemi, të mos kemi frikë të rizgjedhim, të mos kemi frikë të ridashurojmë, them unë, dhe mbi të gjitha të mos lejojmë askënd të na zvoglojë vlerat tona. Po du me të falenderu shumë për këto mesazhe të bukura, për këtë bisedë kaq të këndshme, edhe të presim përsëri që na vish prapë në Kosovë, ndoshta edhe në sezonin e verës kur numri i turistëve e mërgjimtarëve është edhe i madh, sidomos nga Gjermania, Zvicra, po besoj e ke këtë njohuri, kështu që besoj që do duhesh të vish edhe të kalësh ca pushime verore në Kosovë, sepse ja vlen është një atmosferë shumë e këndshme. Në Kosovë dhe në Shqipëri, ne kemi në Shqipëri patjetër. Më lejo ta them, unë kam motrën të martuar në Kosovë, unë kam nipin dhe mbesën që janë letimi me gjakun e bashkuar të Shqipërisë, që është një adhurim, kështu që Kosova për mua shumë e veçantë, do ngelet gjithmonë e veçantë. Me kënaqësi më të madhe do të presim kur do të jesh këtu, e pse jo të realizojmë biseda kaq vëdësuese dhe kaq të këndshme për shoqërinë. Kështu që falenderoj shumë edhe një herë. Me shumë kënaqësi dhe shumë faleminderit për ftesën, do të mbetet një kujtim i jashtëzakonshëm.